Është vërtet interesant mërgimi I shqiptarëve, jo vetëm në kontinentin evropian, por në çdo cep të planetit. S'po flasim për Turqinë, Greqinë dhe Italinë, me një numër të konsiderueshëm shqiptarësh vendosur prej shekujsh. As për Serbinë, Bosnjën dhe Kroacinë. Në Zvicrën e bukur dhe piktoreske jetojnë aktualisht 300.000 shqiptarë. Në Angli 100.000, në Amerikë rreth 1 milion, në Siri 10.000, në Argentinë 50.000, në Ukrainë 50.000, në Azerbajxhan 10.000, e kështu me radhë. Edhe në Afrikë në largë dhe përvoluese, atje ku dielli e pjek bukën si saçi, edhe atje kanë mbritur shqiptarët, punojnë dhe jetojnë. Kontinenti Afrikan, I njohur edhe si kontinenti I zi, dikur I kolonizuar nga Franca dhe Anglia, ka në përbërjen e tij disa shtete. Origjina e emrit ka shumë kuptime, ndoshta nga gjuha fenikase ose ajo latine, Aprika, që do të thot me diell, e ende ka mbetur enigmë fakti që mbreti shqiptar me zogu vendos në Johannesburg, përse vallë. Le të kthehemi në ditë tonë të flasim për shqiptarët që jetojnë në shtetet afrikane. Kemi ndaluar në Kenya, një shtet me popullsi 50 milion banorë. Është njëra ndër qendrat e pakta botërore kur janë të vendosur aselit kryesore të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kështu, OKB-ja, përpos selive të saj kryesore që kanë në New York, në Gjenevë dhe Vjenë, një tillë ka të vendosur edhe në Nairobi, kryet qytetin e Kenyas. Do ju sjell rrëfimin e Salie Gajtani, publikuar nga Sokol Paja, editori I gazetës Dielli. Salia është me origjinë nga Prishtina. Është magjistre e shkencave pedagogike dhe aktualisht punon me organizatat ndërkombëtare. Dëgjoje një rrëfimin e zonjës nga Dardania. Kur e kemi marrë vendimin që të vim për të jetuar dhe punuar përkohësisht në Kenya, ka menduar se do të jemi e vetmja familje shqiptare këtu. Por ka ndodhur tërësisht e kundërta. Këtu gjeta shumë bashkombas të mi. Në dy vitet e fundit në Kenya kanë jetuar 15 familje nga gjitha trojet shqiptare, si nga Shqipëria, Kosova, Makedonia e Veriut dhe Mali I Zi. Bashkë përbënim një komunitet për afro 50 shqiptarë, por këto statistika ndryshojnë nga ditë në ditë, sepse vazhdimisht ka lëvizje, dikush vjen e dikush shkon, varësisht nga kontratat e punës. Shqiptarët në Kenya kryesisht vinë për punuar, si të punësuar në organizata ndryshme ndërkombëtare, janë kuadro ekspertësh profileve ndryshme. Hyrje tyre në Kenya, sidomos e shtetasve të Kosovës, kalon në për bariera, marë parasysh se Kenya nuk e ka njohur ende Kosovën si shtet të pavarur. Ky shtet afrikan afron shumë për turistët e huaj, si dhe për vendorët që kanë një standard të lartë jetese, por të këtillët në proporcion me numrin e përgjithshëm të popullatës nuk përbëjnë një përqindje të lartë. Vetëm 10% e popullatës mbi 50 milion që ka Kenya jetojnë në kushte me standard të lartë jetese. Pjesa tjetër jetojnë në varfëri. Përkatësisht mbi 80% e popullsisë jetojnë në varfëri ekstreme. Ndërsa 10% e banorëve I takojnë shtresës mesme, e cila sipas qytetarëve vendor po shkon duke u rritur viteve të fundit. Kjo do të zbusë shëndekun e madh që ekziston midis shtresës së pasur dhe asaj të varfër të qytetarëve kenian, që ka ekzistuar prej dekadash. Kenya afron shumë për vizitorët, pasi që ka bregdeti në një rënan, që shtrihet buzoqianit indian dhe safari në anën tjetër. Kjo përbën atraksion për vizitorët e huaj që janë të shumë brenda një viti. Sipas statistikave nga organizata ndryshme, flitet për miliona turistë që vizitojnë këto atraksione brenda vitit. Kenianët shquhen për muzikën dhe vallëzimin, për prodhimin e luleve, më së shumti trëndafilave, të cilat eksportohen kudo nëpër botë, përfshirë edhe Shqipërinë e Kosovën. Shumica e trëndafilave që mbushin me aromë shtëpitë dhe zyrat e bashkombasve tan rriten në Kenya. Kenianët shquhen po ashtu edhe për prodhimin e kafes dhe çaj. Shumica e popullatës merren me bujqësi. Kenianët kanë një mori ushqimesh tradicionale, por afrojnë edhe ushqime të kuzhinave ndërkombëtare, siç është ai italian, japonez apo libanez. Ndër ushqimet më të njohura vendore është ugali, qulli I gatuar me miell misri, pastaj mishdele apo dhije e pjekur në zgar. Ushqimi bregdetar është I përzier nga ndikimet afrikane, arabe dhe indiane. Jetesa midis kontradiktës, jetës luksoze dhe varfërisë së skajshme është tipike në Kenya. Ka dhe në banime të tëra me popullat milion që kanë munges të ujtë pishëm dhe munges qasje në energi elektrike. Në kryeqytetin Kenyan gjendet edhe njëri ndër kampet e ashtu quajtur slame, dhe në banime jo formale, më të mëdhat në botë, ku kushte e jetesës janë mizore, ndërko që ka dhe në banime në formë lagje shtë mëdha mira hektarëshe, ku bëhet jetë luksoze, shtëpit janë të mëdha, të shtrira me dispar palmash e të rrëthuara me gjelbrim dhe pishina private. Ato kanë dhe roje të sigurisë lartë. Kenya sado që konsiderohet si destinacion I sigurt krahasuar
Me disa vende afrikane, përreth si pas dënave publike, këtu ende ka probleme me krimin, sidomos në qytetet kryesore, dhe jo rrallë herë, ka paralajmërime për kërcënimin e terrorizmit. Kenya përbën një objekt të projekteve të mëdha ndërkombëtare zhvillimore, si që është industrie ndërtimit, e turizmit, por edhe e sferave tjera. Projektet humanitare kryesisht janë fokusuar në sigurimin e kushteve bazike, për jetesën e qytetarëve vendorë. Si që është ushqimi më cilësor, ujë pishëm, energjia dhe barnat, sidomos për sëmundjet e rënda si që është HIV dhe malaria, si kurse gjitha shtetet e botës edhe Kenya është balafaquar me pandemin e virusit COVID-19. Sa do që vendet afrikane janë varfra, ato kanë përballuar më mirë pandemin, se sa që ishte parashikuar edhe nga organizata botërore shnetësisë. Kjo sigurisht ka ndodhur për faktin se vendet afrikane kanë përvojë më të madhe në menaxhimin e pandemive, për shkak të sëmundjeve të ndryshme me të cilat janë përballuar kohë pas kohe, siç është Ebola për shembull. Pastaj, edhe për faktin se Afrika përfshirë edhe Kenya, ka një popullat relativisht shumë të re, si dhe kushteve klimatike, ku mbretëron moti ngrohtë dhe me diell pothuajse gjatë gjithë vitit. Që nga 15 marsi vitit kaluar, kur është lajmëruar rasti I parë infektimit me Covid këtu, e deri sot bazuar në statistikat zyrtare, Kenya ka bërë afro 2.065.000 teste mbi rastet e mundshme të infektimeve. Çdo ditë Kenya lajmëron nga 700 deri në 800 raste të reja. Aktualisht ka afro 193.000 raste aktive dhe mbi 183.000 raste të personave të shëruar nga kjo smundje. Ndërsa ka pasur gati 4.000 që kanë vdekur, si parsoje COVID-19, Kenya ishte ndër shtetet e para afrikane që ndërmori masa kundër kësaj smundje. Disa nga këto masa janë ende në fuqi, si që është bartje e maskës në hapësirat publike dhe lokale. Nuk është hequr asnjëherë masa restriktive për lëvizje gjatë natës. Ajo është zhputur, ose është gjatur her pas here. Aktualisht ndalohet qarkullimi I qytetarëve në hapësirat publike, prej orës 10 të natës deri në ora 4 të mëngjesit. Pandemia ka ndëmtuar ndë ekonominë dhe jetën e qytetarëve kenian, të cilët jo rallëheri kanë bërë thirrje qeverisë që të zbusë masat anti-Covid, për shkak se ata rrezikonin të vdesin urie. Ndërsa që edhe vaksinimi ka ecur shumë ngadalë, për shkak të mungesës së vaksinave. Deri tani Kenya ka arritur të vaksinojë vetëm 1.736.000 qytetarë, përballë popullatës mbi 50 milionë sheqka. Ja pra, ky ishte rrëfimi nga shteti I largët afrikan. Mendoni një çast për Shqipërinë, me cilin nga vendet e kontinentit të largët mund ta krahasoni? Vërtet jetojmë në varfëri, ndryshe s'do mërgonin shqiptarë, por ne vazhdojmë t'i bijem gjoksit në çdo tribunë. Madje t'i drejtohemi edhe Bashkimit Evropian me gishtin tregues. Le të shpresojmë se do bëhet më e mira. Faleminderit.